Kë konkurs për cilën tash kanë nisë hetimet, realisht është marru prej fillimit për me qenë konkurs për miratu antarët e partive, në fakt partisën pushtetashve të vendosis. Ne kemi, më kujtohet që kemi raportu me 6 nëntor të vitit kalum që kur është hapë kë konkurs dhe janë kërku atëherë 150 persona për shkak që partia në pushtet ka mujtë me përdor për premtime të njerëzve që nëse votoni për vetëvendosin, i keni vendet e punës këtu. Pra, qysh atëherë na me 6 nëntor para zgjedhjeve në kod fushatës kemi alarmuar që ky konkurs po përdoret siç e kanë parëdorë partitë që shpjutat Albin Kurti ishë regjimit. Pra dhe titullin, besoj që ta dërgova e shetë që e kemi trajtu në formën që ky po e përdor metodën e njëjtë që e ka përdor dikur PDK-ja, LDK-ja dhe parti tjera për me shpall konkurse pune në kod fushatë. A dhe ky konkurs prej atëherëshit ka pra shumë. Ju e keni plasuar këtë lajm në periudhën e fushatës para zgjedhjeve për zgjedhjet lokale. Po, kemi treguar si ish, regjimi Keku nën qeverin Kurti hap konkurs për 150 persona në kohë fushate. Po, ky ka qenë titulli që kemi alarmuar atëherë për çka është ka ndodhur me këtë konkurs dhe në vazhdimsi e kemi përcjell prej atëherë. Interesimi i njerëzve ka qenë shumë i madh. E keni pa që janë mbi 4000 vjet që kanë aplikuar dhe gjatë periudës të përzgjedhjes ne kemi vrejtë që ne jamën kë, që është ato i cili rrëth ti silën, është kryetari i degës vetëvendosës në Obilet, që zotë Jalil Thaçi, nuk e ka kur gjashim Thaçin, veç e kanë bjamin e njajtë. Po më gjatë... Ka qenë duket edhe kandidat për kryetar të Obilicit në zgjedhjet e vendit lokale, po? Dhe më dhona e kanë bjamin e njajtë si Thaçit edhe e ka përdur metodën e njajtë për PDK-s, që me i punësu militantë i vetëvendosës, pra pjesa me ma dhe tyne e janë militantë vetëvendosës dhe këta militantë, mastaj nuk ju kam jaftu dhe kanë fillu me marë djeme, dhënure, kushere, dëmonë, edhe lidhet familjare.